Greetings, dear students. Përshëndetje fëmijë dhe nxënës të nderuar. This is your English teacher, Mrs. Ardiana, and I would like to welcome everybody back to our English class again. The focus for today's class is writing letters of application. Fokusi për orën e sotme të mësimit është shkruarit e letrave të aplikimit. To be more specific, we'll focus on, për të qenë më specifik dhe detajuar, do të fokusohemi në the outline of a letter of application, gjithë strukturën një letre aplikimi për punë. Helpful phrases usually used in these types of letters. Prezantimse, të cilat ne kryesisht I përdorim në këto lloj letrash. What to write in each of the paragraphs, çfarë shkruajmë specifikisht në secilin nga paragrafet. We'll also consider the style supposed to be used in these types of letters. Do shqyrtojmë gjithashtu stilin gjuhësor që pritet të përdoren në këto lloj letrash. Finally, you will focus on a letter of application and its vocabulary. So, let us watch at it more closely. Le ta vështrojmë më afër dhe më në detaje gjithë procesin. Letters or emails of application for a job are usually formal in style. Kryesisht janë absolutisht zyrtare në stil të lloj letrash apo emailët, sepse mund të jenë posta elektronike ku ti aplikon për një punë. They consist of ato përbëhen nga a formal greeting, një përshëndetje zyrtare. You start with dear sir or madam when we do not know the person's name. Nuk e njohim emrin e personit, e nisim përshëndetjen me nderuar zotëri, e nderuar zonjë. When we know the person's name, we start with or we greet with dear Mr. If he is a male, dear Mrs. If she is a female, and then you write the last name of the person. Se ti e di emrin e personit, kënë do të thotë që ti ke njohje apo ke familiaritet me personin, thjesht një dhe identifikon kush e merr letrën e nis me nderuar zotëri, nderuar zonjë dhe mbiemrin. Pra, nuk I drejtohemi asnjëherë në emër një personi të cilit I drejtohem këtë lloj letre. In the introduction, you need to identify an introduction in which we write our opening remarks and reason for writing. Duhet prezantoni dhe duhet identifikoni një hyrje, në të cilën ti lehtësisht identifikosh fraza dhe shprehje hyrëse, për të cilat juve do merrni shembuj më vonë gjatë këtij mësimi dhe arsyen pse ti e shkruan letrën. So you start off at the very beginning with the reason for writing. Që në fillim e nis dhe shfaq arsyen pse ke shkruar këtë letër. So to apply for a free position, për të aplikuar për një pozicion të lirë pune. Then you consider a main body consisting of 2 or more paragraphs in which you write your age, present job, studies, and our qualifications. Më pas, në gjithë procesin e organizimit, ti duhet të shqyrtosh dhe të mbash mend që do përfshish 2 ose më shumë paragraf, ku do japësh informacion për moshën, punën që ke bërë deri tani, studimet dhe kualifikimet. Pra, llojin e arsimimit që ti ke marrë. And you need to consider a conclusion in which we write our closing remarks and availability. Dhe gjithashtu, duhet shkruani një përfundim, një përmbyllje, në të cilën ju të shkruani frazat përmbyllëse, të cilat juve do t'i shikoni me detaje gjatë këtij mësimi dhe gatishmërim. Pra, si të paraqisim ne gatishmëri për të realizuar një intervistë, për të paraqitur informacion personal apo për të dhënë forma kontakti. So your availability to give forms of contact, to actually be able of to be part of an interview, job interview, and your availability
to enclose your curriculum vitae and your references. Ashtu, të mbani mend që duhet jeni të gatshëm të përmbyllni në zarf të dhëna të tilla si curriculum vitae ose edhe referenca. But how can we organize each of the paragraphs of letters of application? Pyetja që na lind natyrshëm është si të organizojmë dhe çfarë të përfshijmë në secilin nga paragrafet e letrës së aplikimit për punë. In the first paragraph, as I said, start immediately with the reason for writing. Paragrafin e parë, siç edhe e thash, nis më njëherë me arsyen pse ke shkruar letrën. In the second paragraph, identify your present situation and qualifications. Paragrafin e dytë, identifiko situatën ku ti ndodhesh, pra gjendjen ku ti ndodhesh, je në punë ose jo, apo punësimin tënd më të fundit dhe qualifikimet. In the third paragraph, try to identify something about your work experience. Paragrafin e tretë, përpiqu të identifikosh diçka që ka lidhje me përvojën tënde në punë. Then, in the fourth paragraph, do not forget to present some of your personal qualities. Në paragrafin e katërt, mos harroni të paraqisni disa nga cilësitë tuaja personale. And finally, provide your availability and closing remarks. Dhe në fund, në paragrafin e pestë, apo në paragrafin përmbyllës, paraqit gatishmërinë, dhe gatishmëria mund të jetë në disa forma për të realizuar një intervistë, për të dhënë detaje personale, për të paraqitur një CV, për të dhënë referenca, gatishmëri, për të dhënë forma kontakti, dhe gjithashtu do mësojmë se si të japim, si të realizojmë, si të ndërtojmë fraza mbyllëse të kësaj letre, të kësaj natyre. Now, it is the time to consider the useful language for writing letters of application. Një kur dhe momenti që ne na duhet të shqyrtojmë gjuhën e nevojshme për të shkruar këto lloj letrash, pra letrat e aplikimit për punë. Ne flasim për to, por në momentin që ne nuk kemi informacion të duhur gjuhësor apo struktura, fraza të gatshme gjuhësore për të paraqitur secilin nga natyrat e informacionit, neve nuk do jemi dash të gatshëm të shkruar siç duhet këto lloj letra aplikimit për punë. Let us watch them together. Le të shohim bashk. And then you can try them later. Më pas mund të mësoni ato më vonë gjithashtu. So, here are some key phrases and useful language to present the reason for writing. Ja ku kemi fraza kyçe dhe gjuhë të nevojshme për të paraqitur apo për të dhënë arsyen pse ne kemi shkruar këtë letër. For example, I'm writing to apply for the position of manager, for the position of translator, for the position of teacher, which was advertised in, and here you write the place where it was advertised. Pra, po ju shkruaj, si që në paragrafin e parë, jepet direkt arsyeja përse ti shkruan. Ja disa fraza të gatshme, të cilat juve mund të përdorni lehtësisht në letrat tuaja, qoftë ato zyrtare, qoftë ato si proces i të nxënit në shkollë. Po e shkruaj për të aplikuar për pozicionin e, do unë përmenda disa pozicione pune, përmenda përkthyesin, mësuesin, menaxherin, which was advertised in, të cilin e pash të reklamuar në, and here we identify the place. Këtu identifikojmë vendin. So, a social networking site, pra një rrjet social, a magazine or newspaper, një revist apo gazet, or their public offices, zyrat publike të tyre. So, identify the place where you saw the advertisement. Identifikoni vendin ku juve e pat njoftimin. Ose, mund ta nisim ndryshe. Struktura e dytë është shumë më zyrtare se sa e para. With reference to your advertisement in this magazine, for example.
duke I referuar njoftimit tuaj në, dhe përmendim emrin e revistës për shembull. I am interested in applying for the position of, jam interesuar apo e interesuar për të aplikuar në pozicionin e punës së, and then you write, or right away name the position you are interested in applying to. For example, I am interested in applying for the position of freelance translator. Jam interesuar të aplikoj për pozicionin e përkthyesit të vetëpunësuar. Okay, so actually these were some key phrases to identify and present the reason for writing. Ja ku njohëm me disa fraza kyçe për të identifikuar dhe paraqitur paragrafin e parë dhe arsyeën pse ne shkruajmë apo pse ne po e paraqesim këtë letër aplikimi për punë. After that, pas, we'll go on with other phrases. Më pas, do vazhdojmë me fraza të tjera. In the second paragraph, you need to identify something about your present job or present situation and qualifications. Nëse ju kujtohet, tek paragrafi hyrës që unë bëra, tek prezantimi hyrës i strukturës e letrës, paragrafin e dytë duhet të jepnit informacion apo të dhëna rreth punësimit tuaj tanishëm nëse ishit apo nuk ishit në punë dhe arsimimit. Here it is a useful language to properly build the second paragraph. Ja ku kemi një gjuhë të nevojshme dhe të përdorshme për të ndërtuar siç duhet paragrafin e dytë. For example, let us start. I'm a student at, and you name the university. Jam një student në dhe emërton universitetin, or the high school ose gjimnazin, or the school, the college apo shkollën, kolegjin. I have a degree in, kam një diplomë në, and you name the field of study. Mos harro të emërtosh fushën e studimit. For example, I have a degree in education. Kam një diplomë në arsim. Then you may go on with I am studying for a master's degree in, studioj për një diplom master në, and again you name the field of study, dhe përsëri emërto, identifiko fushën e studimit. Or you may also say I have no experience in, and you name the field of study. Mund të thoni gjithashtu që nuk kam përvojë, nuk kam experience në, dhe identifikoni fushën në të cilën juve nuk keni përvojë. Or you might also identify your availability to learn quickly and write as a result. Although I have no experience, I feel that I would be suited for the post. Nga ndonjëherë, shpesh personat tregojnë gatishmërinë për të mësuar shpejt dhe për të qenë të gatshëm për të bashkëpunuar, dhe për këtë arsye paraqisin fjali të tilla si edhe pse nuk kam përvojë, ndjej se jam i përshtatshëm apo e përshtatshme për këtë post apo për këtë pozicion të lirë pune. So here you had some useful language on how to identify your qualifications and experience. You may freely make use of it and build an appropriate second paragraph of a letter of application. Ja ku njohët me një gjuhë të nevojshme, si të identifikonit kualifikimet dhe përvojat, përdoreni atë dhe ndërtoni siç duhet paragrafin e dytë të letrave të aplikimit për punë. Then we'll go on with a totally different paragraph. Më pas, na duhet të vazhdojmë me një paragraf totalisht ndryshe. We need to identify some of the personal qualities. Është nevojshme që një letër aplikimi pune, pas here, personat që identifikojnë cilësi personale janë më të gatshëm për të ftuar në intervistë sa të tjerë të cilët nuk shfaqin asnjë lloj interesi në identifikimin e
aty që quhen karakteristika personale që ka lidhje me karakterin, por edhe me komunikimin. And you might say I am a reliable or hardworking or careful person. Dhe mund ta nisni këtë paragraf duke deklaruar se jeni një person I besueshëm, punëtor, I kujdesshëm. Or you might also say it like people say I am. Njerëzit deklarojnë që, pra deklarohet se, and then you identify the adjectives which you believe suit your character, form of communication, and personality. E më pas, përdor mbiemrat të cilat ti mendon që I përshtaten karakterit, formës tënde të komunikimit dhe personalitetit tënd. And a really important part of this letter is the last paragraph. Një pjesë e rëndësishme e kësaj letre është paragrafi I fundit. So you need to have a totally useful language on the availability and contact details. Do të keni një gjuhë totalisht të qartë dhe të duhur sa I përket gatishmërisë për të prezantuar informacion dhe formave të kontaktit. Let us see some structures together. Le të shohim bashkë disa prej strukturave. For example, you can write sentences such as I would be grateful if you would consider me for the position. Do isha mirënjohës apo mirënjohëse nëse do më shqyrtonit për pozicionin, and then you write the name of the position for the position of manager, pozicionin e menaxherit. Then you might go on with I am available for an interview at your convenience. Jam I gatshëm apo e gatshme për një intervistë pune at your convenience, do të thotë që kurdo që ju ta shikoni të arsyeshme. I can be contacted at and then you write your email address. Mund të kontaktohem në dhe këtu paraqet adresën tënde të emailit, or by telephone on, and here you write your telephone number, ose me anë të telefonit dhe numrin që ti on, do të thotë që do paraqisësh numrin tënd të telefonit, and then do not forget to enclose your letter with I look forward to hearing from you. Sarro ta përmbyllësh letrën tënde, pra siç e vutëre deri tani ne u njohëm me fraza që përdoren për përmbylljen e letrës, por edhe për format e gatishmërisë, për të takuar dhe për të paraqitur informacion që ka lidhje me referenca, CV, forma kontakti, numër telefoni apo gatishmëri për intervistë. Përmbyllja në fund I look forward to hearing from you. Në kupton që dashamirësisht prisni edhe një formë përgjigje sa I përket aplikimit tuaj për punë. Now, it is time to consider some forms of style. Tani është momenti që shqyrtojmë disa forma stili. I want to ask for is less informal than I'm ready to apply for. You substitute I think I am with I consider myself. A good worker with I work well. I'd like with I would be grateful. And here is with please find enclosed. I can come and see you with I'm available for an interview at your convenience. You can reach me with I can be contacted and I can't wait with I look forward hearing from you. Pra, si që vutëre, frazat e letra ishin totalisht jo zyrtare. You cannot say I want to ask for, nuk mund të thuash dua të pyes për, you need to write something such as I am writing to apply for, për ju shkruaj, për të aplikuar për, and instead of saying I think I am, mendoj që jam, you better say I consider myself, consider it better and see, and instead of saying or writing a good worker, you write a sentence such as I work well, and instead of using the short form I'd like it, në vend që të përdorni formën e shkurtër, I'd like it, you better use I would be
grateful, pra do t'isha mirënjohës apo mirënjohëse. Instead of saying rudely, saying I would emphasize it, here is, në vend që të thoni ashpër dhe në formë pasjellshme pra theksoj që kur thoni here is, ja ku e ke, është një formë komunikimi e ashpër dhe absolutisht pasjellshme. You better say please find enclosed, ju lutem gjeni të mbyllur në zarf, and instead of simply writing I can come and see you, në vend që të shkruani thjesht mund të vi dhe t'ju shoh, you better write I'm available for an interview at your convenience. Jam I gatshëm apo e gatshëm për një intervistë sipas gjykimit tuaj, pra kultoj që juve ta shikoni të arsyeshme. Please do not write you can reach me. Ju lutem mos shkruani struktura të tilla si mund të më arrini, mund të më takoni. You better write I can be contacted, mund të kontaktohem, ose format e mia të kontaktimit janë, and do not again write I can't wait. Ju lutem mos shkruani gjithashtu, nuk mund të pres, but politely enclose with I look forward to hearing from you. Por përmbylleni në formë të sjellshme me shprehjen mirëpres një përgjigje nga ana juaj. Sa po diskutuam disa forma stili gjuhësor dhe disa struktura jo korrekte për të përdorur në këto lloj letras dhe çfarë duhet përdorur në vend të tyre dhe si t'i shmangim këto forma komunikimi dhe shkrimi jo të përshtatshme për këtë natyrë letre, pra për letrat e aplikimit për punë. Don't forget to follow us in further English classes. See you soon. Until then, stay safe at home. Mos të më ndiqni në orë të tjera të anglishes gjithashtu. Do ritakojmë përsëri, deri atëherë qëndroni të sigurt në shtëpitë tuaja. Goodbye. Mirupafshim.